السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Falemderojmë Allahun që i plehën dërsa salavatet tonë ja dërgojmë pejgamberit tonë Muhammed dhe selam. Vëllezër dhe motra, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Prapë po takohemi me këto seri që i kemi titulluar shembuj të besimit të vërtet. Të atyre që jetuan para nesh, që me të vërtet ishin rrnek dhe shembull dhe do të jenë për jetat tona në vazhdimsi deri në vdekje. Sot kemi zgjedhur që të flasim për një këngëtar, një gjunahtar, i cili u pendua dhe u kthye sinqerisht Allahut fuqiplot, e që është shembull për ata të cilët janë ra dhe janë futë në haramin gjunahe, që t'i kthehen besimit, imanit, që t'i kthehen Kur'anit, që t'i kthehen ibadetit, adhurimit për hir të Allahut fuqiplot. Ky njeri quhet Zazan el-Kindi, jeton te ankohen e njerit nga shokët e pejgamberit tonë Muhammed Tarisram në kohën e Abdullah ibn Mesudit. Abdullah ibn Mesudi një shok prej shokëve të ngushtë pejgamberit tonë Muhammed Tarisram, i cili me të vërtetë ishte rrnek dhe shembull për jetën tonë dhe atyre që vijnë pas nesh. Ky Zazani apo ky këngëtari, Allahu fuqiplot ja kishte dhënë një dhunti të madhe. Dhuntia që kishte dhe posedonte ishte zëri i tij i bukur që Allahu ja kishte dhënë. Zani është dhënti, mrekulli, prej mrekullive të Allahut fuqiplot, begati, prej begative të Allahut fuqiplot, që ja jap kujt të dëm prej rabëve të tina. Ndërsa ky Zazan el-Kindi ishte këngëtar, i cili këndonte dhe i mahnitte ata që ndëgjeshin zërin e ti. Një ditë në Kufe, Abdullah ibn Mesudi, duke kaluar aty pari rrugës, i takoi disa tri. Në mesin e tyne ishte ky Zazani. Ata tri ishin të dëfryer me gjana të këta, ishin duke argëtuar me muzik e që është ndaluar me haram, ishin duke pi verë alkohol e që e dimi që është haram prej gjunahëve të mëdha tek Allahu fuqiplot. Dhe kur i pra Abdullah ibn Mesudi këta tri që ishin zhytur në mëkate, në gjunahe, në harame, dhe ndëgjeshin atë tri me një zot të bukur, të mahnitshëm, që qitte prej trupit apo fyta prej gojës e ti, kur e ndëgjej Abdullah ibn Mesudi këtë zë të bukur dhe të mirë, e tha një fjalë të madhe. Ah, si kur ta këndën të ky librin e Allahut, ah, si duke ta këndën të me këtë zë të bukur, Kur'anin që Allahu fuqiplot ja ka dhënë këtë zë të bukur, këti njeriu. Dhe kalej, shkoj Abdullah ibn Mesudi, dhe ai këngëtari ishte duke i ra instrumenteve dhe duke këndue, dhe masanej disa aty që ishim pari i veti dhe i tha, se kush ishte ai njeri, e ndëgjova që tha diçka, për nuk e di se që ka tha, dhe atëherë për i tregujnë se që ka tha Abdullah ibn Mesudi. Abdullah ibn Mesudi tha këtë fjalë që ja than ati, tha ah, si kur të ta këndënte Kur'anin me këtë zëtë të bukur që Allah ja paskallon këti njeriu. Kje fjalë e mahniti, kje fjalë e ndryshej, kje fjalë i ja ndryshej bindjen dhe ja ndryshej sjelljen dhe ja ndryshej moralin komplet ti këngëtari, gjynaqari, që ishte, dhe ju mësy për mas Abdullah ibn Mesudit kjo këngëtari. Dhe posa që ju afrua ofertina, tha, a jeti aji që ke qëndruhe dhe ke jetuhe me pejgamberin alayhis salam dhe ke shiquhe dhe pa me sytë tu pejgamberin ton Muhammed alayhis salam, dërsa aja pja këthem po. Atëherë tha, me të vërtetë tha një fjalë të madhe, Allah më ka dhënë këtë dhunti të zërit të bukur të mirë që e kam, dhe ndëgjua fjalën tane se çfarë fjalë kishe thënë për mua. Po pendohem sinqerisht te Allah dhe po kthehem, ndoshta Allah ma fal gjunahën, ma fal gabimin. E përqafoj Abdullah ibn Mesudin, ky Zazan el-Kindi, i cili u pendua sinqerisht tek Allah, dhe pasi që e përqafoj Abdullah ibn Mesudin, filloi të rrjedhin lët prej syve ti, qante me zë të madh ky Zazani për gjunahet e ti, për lëshimet, gabimet e ti që i bënte. Dhe masane i thuhet, ky Zazani u pendua sinqerisht dhe u bo prej imamve të Kufës, prej ullhecve, prizve, hoxhëllarve, dietarve, ta saj kohën qashtë në fikut, sa që dhe njerëzit tjerë mërshin mësim prej këti njeriu.
Për ata që është janë ndryshimit e pendimit, pendimi sinqert e ndryshën njeriu komplet, e lusëm Allahum për që i plot, që të pendohme të kajt, na i falë gjunahët tona, na i falë gabimet tona, sepse gabimet tona jenë të shumëta të panumërta, pa Allahu ka mëshirë, rahmet, atër të kthejemi të kajt, pendohme sinqerisht, alhamdulillahi, rabbil alemin.